Muajt e fundit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhjetra njerëz që përdorin cigare elektronike janë shtruar në spital me probleme të frymëmarrjes që në disa raste kanë rezultuar shumë serioze. Zyrtarët e spitaleve thonë se situata është shqetësuese duke shtuar dyshime dhe shqetësime të reja në lidhje me efektet e pirjes së cigareve elektronike, mbi të cilat komuniteti shkencor dhe organet e kontrollit nuk kanë ende shumë të dhëna. Qendra për parandalimin dhe kontrollin e shëndetësisë në Shtetet e Bashkuara përmes një deklarate u ka kërkuar konsumatorve që të mos konsumoj produkte jo zyrtare për cigaret elektronike, si edhe i ka kërkuar kompanive prodhuese të modifikojnë ampullat që përmbajnë substanca tymuese në mënyrë që të shmangin rreziqet shëndetësore. Cigaret elektronike përmbajnë një ampullë të vogël e cila duke ngrohur çliron tymi cili më pas thithet nga konsumuesi. Procesi shmang shfaqjen e djegjes së substancave siç ndodh me duhanin në cigaret tradicionale, duke zvogëluar kështu sasinë e kancerogjenëve thithës. Numri në rritje njerëzve që janë ndier të sëmur pas përdorimit të cigareve elektronike për mjekët duhet kërkuar tek substancat brenda ampulave të cilat çojnë në sëmundje pulmonare.